Emisioni i par i Justicia flet për atë që njihet si amnestie ligjshme e korrupsionit. Që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës janë ngritur 298 akt akuza kundër 216 politikanëve në ndryshimin për korrupsion, por asnjë nuk është dënuar me burgim efektiv. Pse rastet ndaj tyre zvarriten? Për këtë çështje flasin edhe vetë udhëheqësit të sistemit të drejtësisë në Kosovë. Në këtë emision mund të shikoni edhe se si Gjermania i trajton rastet të tilla. Emisionin Justicia u asjell Radio Evropa e Lirë dhe Betimi për Drejtësi. Na ndiqni me 19 prill në Radio Evropa e Lirë, Betimi për Drejtësi, si dhe në Radio Televizionin 21 nga ora 19:30.